Aktoria turke bën rrëfimin tronditës, më ka përdhunuar babai kur isha 15 vjeç. Aktoria e njohur turke Melisa Dongel, që luan në serialin Central Kapim, ka bërë një rrëfim tronditës. Ajo ka treguar se si kur ka qenë 15 vjeç, babai i saj ka abuzuar seksualisht me të. Melisa tha se kur i kishte treguar mamas, ajo nuk e kishte besuar, ndërkohë që kishte marrë ndihmë psikologjike për të superuar traumën. Tashmë që është e rritur, ajo ka kërkuar kujdestarinë e motrës së saj 17 vjeçare në mënyrë që historia të mos përsëritet, por i ati nuk e ka lejuar dhe e ka thënë se vajzën mund të mbaj vetëm me oma. Po, më vonë, ajo ja la Melisës, pasi nuk mund të kujdesej për të.